Evropianit, po një Amerikanit, kur i ke thonë Shqipnia, ka thonë ku është, se se kanë pas idenë se ku është. Por fal tonë nesh, që kena arrit, ku kena arrit, jo na, po tanë shqiptarët në për tanë botën, kena ka dal emni jonë, i kena lanë një emën të mirë, tësh, jo, më në me thonë që jena tonë absolut të mirë, por jena shumë, shumë mica, shumë të mirë. Kena arrit tana nivelet e punëve. Në për gjykata, në për spitale, dhe më thonë doktoratat, në për avokata, inxhiniera, nuk ka fush që nuk ka shqiptar. Pra jena një komb i mrekullueshëm, të mençun, me tana ne ka lënë Zoti si tokën, si natyrën, si atë, po në ka lënë edhe mend edhe ne. Kështu që s'ka më bukur se me kenë shqiptar, edhe s'ka më bukur që i kena hap emnin, që tesh kur thojnë, thojnë po e di se ku është. Ose kam kenë, se kanë fillu tesh ata cruise-et, kanë ba, dhe më thonë që dalin, Është edhe a është ba ba, vend shumë ka turistik marrë Shqipënia. emën. Edhe del në fakt në ato kur i shikon në vendet më vizitu në Shqipëni, është edhe Shqipënia. Edhe shef për shembull një knaqësi kur shef Beratin, Sarandin, Gjirokastrën, vendet Shkodrën, se janë tanë Shqipëni, pavarësisht se na gjithmonë flasim për Shkodrën, po pa marrë prej jugut e në veri, jena me të vërtet thethin, se janë shumë pika fantastike që jena krenar prej ku vim, po edhe se kush jena.